Progres, çdo të enjtë duke filluar nga 20:30 në televizionin Festina. Mirëmbrëma të nderuar shikues të emisionit Progres, po takojmë edhe sonte përsëri ashtu sikur çdo të enjte. Sonte kemi të ftuar një mysafire shumë të veçantë, udhëheqësen e biznesit Ina Event, zonjën Ina Shaqiri. Mirë se erdhe, dashur. Mirë se gjeta. Faleminderit për ftesën. Para se të fillojmë bisedën në studio, ju ftoj të ndjekim një kronikë cilën e kemi përgatitur në teren. E kemi takuar një zyrë ligjore e cila i është bashkuar bizneseve të reja në komunën e Ferizajt. Keni nevojë për hartim të padisë, informata rreth shkurorzimeve, kontesti lidhur me marrëdhëniet e punës, mosmarrveshjet që lindin nga e drejta familjare e të tjera. Tashmë zgjidhja e problemit tuaj ka një adresë. Zyra ligjore Love Consulting është hapur në Ferizaj për të ofruar shumë shërbime për qytetarët e këtij qyteti dhe më gjerë. Konsulenti Maliç Muharremi ka treguar se vendimi për të hapur një zyre të tillë ka lindur fillimisht nga përvoja e tij si jurist. Shërbime do të ofrohen nga juristë njësive të ndryshme, të cilat do të jenë korrekte e efikase. Zyra e konsulencës Love Consulting do të ofrojë shërbimet më të mira për të gjithë personat juridik dhe fizik në kuadër të komunës Ferizajt dhe më gjerë. Ne tani më kemi ndërtuar një ekip profesionale me profesionist të fushës. Do të fillimisht në fushën civile, në fushën administrative, në fushën e prokurimit publik, dhe në fushat e tjera të cilat personat juridik dhe fizik ka nevojë gjithëherë për një shërbim sa më profesional juridik. Sipas Muharremit, fokusi do të jetë te prokurorimi publik e drejta e autorit si dy ndër shërbimet më të reja që nuk janë parë deri më tani. Deri më tani në qytetin e Ferizajt ne nuk kemi parë një zyre e cila e ka përfshirë të gjithë gamën e konsultimit, duke por vetëm zyret cilat shërbimet i kanë ofruar me një lëmit të saktuar. Kurse zyra jo, Love Consulting, do të përfshi një gamë më të gjerë për t'ju ofruar një shërbime sa më cilësore, si që thashe dhe më herët, të gjithë kompanive, subjekteve juridike, si dhe personave fizik. Duke por mungesën e këtyre shërbime cilat dhe i tani nuk janë ofruar në qytetin tonë, ne do të kemi fokus, sinomos prokurimin publik, do të kemi markat tregtare, do të kemi të drejtën e autorit, si dhe fushat cilat deri më tani nuk janë të përfshira ndoshta në zyret e tjera ligjore cilat gjenden në qytetin tonë. Konkretisht, ne do të fillojmë me rastet për drejtës civile, me rastet më komplekse deri të rastet më të thjeshta, duke përfshirë rastet e shkurëzimit, rastet e martesës, rastet e përmbarimit, propozimet, pronësien, të drejtën trashëgimore, si dhe duke përfshirë edhe drejtën tregtare, markat tregtare, regjistrimin e bizneseve, ndarjen e aksioneve. Realisht, ne du të përfshim edhe, si që potencova më herët, edhe një drejtim të ri, i cili nuk është përfshi asë njëherë në zyret ligjore në kuadër të komunës tonë, e është prokurimi publik, është një fush me interes të jashtëzakonshëm për gjithë kompanit ferizajose cilat marrin pjesë në tenderat publik, duke pregadit fillimisht dosjen e tenderit, ankesat e tyre në organin shqyrtues publik, si dhe gjitha shërbimet që përfshihen në kuadër të prokurimit publik. Njëkohësisht, avokatët tonë do të jenë të përfshihen edhe në rastet penale, fillimisht në mbrojtjen e të akuzuarve, si dhe në përpilimin e gjitha shkresave cilat i ka kjo lëmi. Ne, si që e potencova, e kemi ofru si shërbim, ndoshta të ri në kuadër të zyres, me legislacionin tonë në fuqi, është e specifikuar dhe është e mbrojtur e drejta autorit, dhe unë ftoj gjitha ata autorë cilët ju shkelin të drejtat e tyre që të prezentohen në zyren tonë për t'ju ofruar shërbimet sa më cilësore dhe profesionale nga ona ju. M&M Love Consulting tashmë është hapur dhe në pritje të kërkesave të klientëve, me këtë rast shumë shpejt do të ofrohet edhe këshillim falas.
Zyra jonë është e hapur për të gjithë. Fillimisht ne tashmë do të vijmë të prezantojmë edhe ofertat tona për këshillim falas, për t'i ofruar gjithë atyre të cilët edhe nuk kanë mundësi për të paguar këshillimin, dhe për të gjithë ata të cilët kanë në një rast të caktuar, ne jemi të hapur për t'i dhënë këshillimin sa më profesional. Love Consulting tashmë është hapur dhe në pritje të kërkesave të klientëve, me këtë rast shumë shpejt do të ofrohet edhe këshillim falas. E dashur, tashmë në Ferizaj nuk ka nevojë ta themi ashtu të tregohet për biznesin të cilin ju e drejtoni tash sa vite. Ina Event është një dyqan që ka takuar me qindra të qytetarë Ferizajas, por edhe më gjerë. Fillimisht na tregoni për fillimet e juaja, si kanë nis, si ka rrjedh krejt kjo punë e gjatë, cilën ju sot me krenari e thoni që është dyqan i suksesshëm. Shumë faleminderit për krejt përshkrimin e Ina Eventi që bune. Unë jam e lumtur për suksesin që ka të regu Ina Eventi që në majn fakti bëj 7 vjetë. Mendimi jam, ose me thonë, kur kom qenë prej fëminis, në fakt, se haraj e kom një kujtem të mirë, të i përfundu shkollën e mesme, gjithmonë kom ditë vetën që nëse jetoj në Kosovë, gjithmonë kom e qenë një biznismene, ose të kem një biznes timin, ashtu e kom pa vetën gjithë, kur nuk e kom pa me punu për të tjerë, deri në moshën e caktuar, ku bisedu me dhe më herët për pjesën e gjeneratës sa re kom fillu për me punu. Pjesa e biznesit është diçka për mua është që në fakt nështë edhe kone pushimeve ja kushtoj punës. Dëshira jem ka qenë kjo që unë e bëjë sëtë, po nuk e kom pas ide nështë ta për një biznes caktun, po ja që më ka dalë nështë ta me thonë si rasisht prej ofertave që unë i kom pas që tani t'jam këtë biznesin ku unë jam, ku para 7 vite nuk ka qenë jo enë, po nuk u bajt nështë edhe heqë, sinqeresht, sa që kur ka nërë klientat në lokale dhe nuk kam pas fotografi, nuk kam pas shumë materiale, se kur tash që shkan pedukta, tash do me thonjë në dëshirat më të mdoja, edhe ka qenë shumë ma letë para 7 viteve se tash. Gjdo fillim është i vështirë dhe kjo thuhet vazhdimisht nga gjdo loj biznesi, po e përmendit edhe jo pak më herët që realisht me këtë loj biznesi, Kosova, ta themi, nuk ka qenë mësuar dhe nuk kanë qenë të njohur ndoshta me produktet, me gjithë shka që ka mund të ofruat nga dekoret. Fillimi e si ka qenë, a ka qenë vështirë me depërtu në treg? Unë e kom pasë letë që jënë përshtatë të biznesit ose hapjes kuruar klientin lokal. Po thëmë ata janë arpi kurejshës ma shumë. Kure kam bu një hapje, diçka një koktel, edhe ka qenë ideja jam gjithmonë më kujtohet edhe më vjenë nështë ta dhe me keshë edhe më vjenë interesantë edhe thëmë Samir që ja kom qëllu, gjithmonë kom dashtë kom tonë e qëfar logë e kite për na që duhet më të përshtatë për hapjen tanës dhe diçka. Kanë arë klientat, po thëmë drejten nuk është që shumë kanë ditë qka dhe qka ofrojna. Kuri kom thonë që për një darës të mëna me ofru kamera, dekar, aparat, organizem, ka thonë pëse me organizu darës, më temë qka dhe qka keni me bujo. Ta është shumë ma e lece para 7 viteve. Si është prit kjo prej njerëzve, a ka pas, të themi edhe dilema, ndo shta në besem, sa këni pas fështir me i bindë njerëzve që javlin? Me të drejten, kure kom hapë biznesin para 7 vjetë, kom thonë veç dhe dasë ma me pas për mu mjaftan. Kure kom lonë punë në Prishtinë dhe jonë këty në Ferizaj, mu më kam pritë shumë mirë Ferizaj ditë, edhe normali falenderoj për hirtë parë në shta se jam edhe në medjat e juve, edhe më kanë pritë e për mirë, ma shumë ju ka ardhë interesant, gjithë mund kanë thonë klientat e mi që po kjo dene bën mirë, do me thonë e kom pas për krajë nëse hapat e pari kom pas nështë edhe prea tynë, që kanë pritë unë me pas shumë mirë. Se kur tash që shkom investime, se kur tash që shkë komponu, gjithë shka komponu edhe atëherë, po jo me këtu investime që e kom 3 vjetë e fundë që e kom rrimi bo, po thëmë ka qenë pak ma e fështirë për mu, nuk kom pas edhe nuk i kom kushtet që kom pas tash, mi pas para 7 vjetë. Ka qenë këgja e ranë, se e kom fillu me një kostë shumë dë vogullë biznesit, në ashtatë thëmë drejtën sot, në ashtatë dikush mundet me shku me kry një pëshem edhe më këthy dhe me thonë, ka qenë kostë jarëzakonisht e vogullë për me fillu për biznes. Kur e di që ka narë njerët më mauru lokalin, kom thonë që ka po vinë, se s'kam pas kur gjonë lokal dhe me thonë, dë vitrina shumë, nuk e di që shkom ri për më gjinë deri aty, jam falinderu se gjithë shka që këta më kanë vesu mu për këtë ku jam të sëtë. Ndërsa sot, si është udhëheqës një biznes të tjilë, si pritet sot, a është rritë vedisimi njerëzve për të bërë dekore të ndryshme?
Në fakt, vedisimi është rritë, nuk ka as edhe një event ma i vogël, qoftë një lindje e një fëmis, nuk shkojnë të shpia pa bo një event, ose qoftë edhe në spitali edhe në hotelet ndryshme edhe neja private edhe fejesa dhe martesa, gjithë shka. Tash është vedisu edhe klienti vjen me fotografi, vjen e ka mendjen e dane, do me thonë e ka shumë më të lehtë se kur në akonë fillimet, do me thonë se këndasht, në fillimit e këndasht shumë me tregu që ka pëtën me bohe, që shmi a bohe, mi përstat në anë, sa t'jën kun, nështë ta pytit e njëta që mundu mi a bo klientave, për edhe ata me dit që ka bëj onë. Kërëm kanë thonë, a bë një fatëm e pa që ka ke punu, ka qenë kja jemja që nuk kom pas fatëm i ofru, se o kondi që ka shumë e re, nështë ta dy kompanijë në konë në Kosovë, në Feriza e më konë e para, kërë kom marë me evente, mas ne nuk u kanë shumë probleme dhe për njështë e tjerë, kërë kam bo kompani, edhe nuk di, ka qenë shumë e ronë, tash me krasu me këta, ku jam tash, edhe të pas parasysh vështirësi që kom pas, nuk besoj që kisha guxu me marë hapin për me bo një biznes t'il, me atë koste që unë kom fillu. Me këtë ras, sigurisht ka ndryshuar edhe shijet e njerëzve përsa i përket dekoreve, kërkesave të ndryshme, ku mund t'a bëni dalimin, si ka qenë maherët edhe si është tash? Maherët ka qenë fillimet, ka qenë shumë ma e fështirë se tash, të pas parasysh që edhe klientat nuk kam pas shumë materiale për me pa. Tash fal Instagramit, letot gjdo lej pune, nështë ajo vetë me jemja. Tash kur të vinë me fotografi, vinë me mendje dane, dinë që ka dojnë, kushtet jënë matë mira, se dekorët, se salat jënë matë mira, se që shkanë qenë. Një kartë shumë rënë është edhe salave, kur kemë shku me punohësën, me bo një bashkëpunim me ata. Gjithë mune kam pasat mendjene vetë që salën kanë shumë bukur s'ka nevoj, po kur ka përfundu e vendë, sala ka qenë perfekt, kam fënë bravo, i një mirë, a ke bu, që ke fillu më një biznes të tilë. Tash është shumë ma letë se atëherë, po do me thonë, tash ndryshën edhe kostëja komplet me krasu me ato që kemë bu në para 7 viteve. Me qinë se imi një situatë ku janë të rritë të qmimet dita ditës, a janë rritë të qmimet përsa i përket dekurëve? Në fakt, ka shumë materiale që mu më vynë, mja fillu prej të parës, të fillu pra paskenat, ose ato që duhet, të me thonë, mi maru dora njerit, normal që po edhe të na mandel edhe lulishtet e kanë rritë qmimet. Sështë që është najfar ndryshimi për mu, po wow, klientat, po esenca është që në rritë qmimet, se do me thonë edhe aty ku furnizomi na i marë ma shtrajt. Ende jemi në situatë pandemike, me gjithë se povrejet një situatë pak më qetë. Të flasim pak për këtë periud dy vjeqare, si ka ndiku në biznesin tuaj, si ka qenë fillimi i pandemisë të jo? Në fakt, na jem në shta bizneset, mas shumë të që jem prek, jem na prej pandemisë. Do me thonë, na ka zonë diko në fundet e 2019-ës, mas ne 2020, kur na e veç jem byllë, për njeve ka qenë njështë zakonisht e ranë, dhe kem bo investime, na kam betë materiale jashtë kufinit, e kem pas shumë të fështirë për mja dalë, pa më varsesht nuk kem pas të halu asë dhe një ndim asë prej komunës, asë prej shtetit, asë prej qeverisë, asë kur gjodë, dhe me thonë, gjithë shka kem bozë gjithin vetë, ka qenë e ranë për mu, ka qenë e ranë dy vete fundit, jashtë zakonisht shumë. Besoj edhe për ata që punojtë si onë, nuk mund është me thonë që u konë mirë, se esenca është që kemë bo investime dhe jemë byllë, dhe me thonë, ka qenë diqka e pa planifikune, po, kemë kalu letë gjithë mund me ata që tu e di që nuk ka ndodhë diqka prej njerit, nuk ka ndodhë diqka veç në Kosovë, për ka qenë botërore, edhe për me marë pak ma letë për mësme kalu në i depresion, ose në i sen ma të fështirë, se kur të mësosh me pas shumë punë, edhe ka njerë edhe kjo pjeca materialit ma shtronë edhe qëtë prej vetës, kemë ri mirë me bo planifikimin edhe të kësaj. Përveç anës financiare, ndoshta edhe mburime njerëzore, a ka ndiku kjo, a jeni detyru me largu punonjës prej punës? Thom drejten për kundra ze, i kom këthy krejt që ka janë kanë, dhe me thonë ma shumë ka pas probleme mas pandemis, kur kem fillu me punu me pëntor, dhe me thonë pëntor të janë kanë ata që janë këthy madë, nuk janë kanë ata që janë kanë, janë këthy dyqysh me do kushte krejtjera, e kam pa që në fakt që ka kom mujtë të në kohën mja ndëgju bisedave të kanë qenë që në Kosovë s'ka kur gjojë, në Kosovë s'bën me punue. Ama ata nuk janë kohën, që me thonë se kanë dhonat maksimumin, që shë janë kohën më herët, nuk i di ku ka qenë, jo veç
të punëtorët e mi jose të stafi jenë, po ky problem ka qenë vazhdimisht në Kosovë edhe vazhdon të jetë prej pandemisë deri tash. A mendon që ka ndikup në anën psiqike pandemia, apo ka faktor tjerë? Jo, ka faktor tjerë. Unë mendoj shumë që kanë shumë familjarë ata jashtë Kosovës edhe i majnë materialisht edhe që aty është esenca që këta marrin një rrogë mujore edhe mbrimja dalë që ashtu kjo është problemi kryesor që është në Kosovë, nuk është në esen tjetër. Unë mendoj që ajë nëse veç me gjuhën Shqipe, me nëse me shku në Gjermani me punu, kome pasë dhe 200 herë më të fështirë. Shpenzimet që janë jashtë Kosovës, thojnë se rrogat janë më të mëdhaja, po atje duhet me punu, apo kuptan, nëse qëtatë pa punë, shkojnë atje nuk ka shansë me gjithë vetën kërkën tjetër. Përveç dekoreve, gastronomia është një zinxhirë shumë e gjerë që i lidhë një pas një gjitha llojet e bizneseve për më ardhur te finalizimi i mbajtja një dasme, për shambull. So, a keni pas probleme me këtë rast, ndoshta edhe me dasmur, edhe me njerës ndryshëm, cilve ju keni premtu që keni me i shërby, po në fakt për shkat pandemisë më ndej është anullu? Thëmë drejtën, nuk asë edhe një problem ma i vogë nuk ka ndodhë mes kompanisë tem, për tjertë kom dëgju që po ka pas, na jo, kemë bënë një marrëveshje shumë të mirë, normal momenti që bëhet kontrata, ka pari nuk thejet, dhe me thonjë në rast të caktune, kur bënë marrëveshjet me klientin, nuk kemë pas me këthy as ka parë, nuk kemë pas probleme, probleme kam pas sala, dhe me thonjë ma shumë kur i thu klientit po që mundësh, edhe kam pas probleme ma sa ne i mëmit e ventin në gjysmë, e plëtë dosanet tjera, po nëse kompani jo. Unë kom thonë nëse nëjëherë ndodhë me pas në nëjë problem me kompanin edhe klientin, jam e bindur që asë edhe njëherë nuk përnoj ma. Së unë këtë punë e bëjmë e qepë, ndodhë nëjëherë janë do probleme se pëdalin se konfitimës, janë atë problemet kur paguin shumë edhe në fond krejt, do me thonë i vje vedia adin, se paguin këngtarin, e paguin restorantin, e lenë shumë bakshishe, në fond po mënët, po unë e shë që ajo është shumë se normal, se aj kriti ka shkru dhe ka bu me planifikim dasmën e vetë që ka me bu, e që i do këtë në fond qëtrajt nuk është faj jam. Se do me thonë, se këmë thonë në klientit, ti dush më marë mu, ti dush kështëm. Sa i përket kësaj pjesës që më pyte, jo, sinqeresht nuk kam pasas njerë probleme, kem ri mirë, e di që salat kam pas probleme, kanë këthy ka pare, se do me thonë, edhe ata duhet, mi dhoni ka pare dikon për më bugati për dasmën që e kanë, edhe kam vazhdu prap me pas probleme, të pas parasysh që ka qenë numri i caktun, më konë 50 veta, ose më konë vaksionun, edhe kanë lonë ma shumë se 50, ma ndeju policia e kanë lonë në gjysmë, nuk kom pa anaj në gjatë tjilë, shqo që s'kom pa. Po bëhet fjallë për 7 vite punë kështu edhe me u këthy pak mbrapa, a kujton a i moment pak ndoshta matë veçanë se hirat e tjera, a i event i cilit kam bitë kështu në mendje, që ke qene knasht edhe me punët që ke bëti, po edhe më përgjithsi me eturinë ati eventi. Në fakt, në fillimet i mija, këmë realizu një darësën që ka qenë për mu shumë interesant. E kemë bo, qifti është në Amerikë, edhe është të qifti janë shumë të mirë, se është shumë e rëndësimi pa dhe të dashurun, jo vetëm sa përsyë fa që që shdin ka njerë dhe me bo edhe atë cenë më martu. Kemë bo një dekar shumë të mirë, kanë qenë cervune, se kujtaj halo, edhe ju të regoj edhe qikave kur të vinë me punu sezonale, ka qenë cervune pëm, shumë në gjyrat luleve, në prapasken, ka qenë ideja jemë, më konë, tre fotografi të prendve qiftit edhe qiftit që janë martu. Edhe ka qenë shumë emocionale se edhe njani qift nuk i ka pas prendu, se kam pas idin për mi hinë qef qiftit ose për mi thona dhe në që bënë e qëta. Qaja për mu është dasmja maj mjës të ka qenë shumë e thjesht, për ka qenë gjdo pike prekt, edhe pse ka qenë fillimi jem viti partë, thëmë thjesht. E më ndekë të tjera të janë kësi dasma janë qëtërajta, kësi dasma me lulla shumë. Aden, tash nuk më vjenë shumë që di se di tash ma shumë se që kom dit, në fakt edhe kom dit edhe prej, tash të ma erët prej kostës që unë e kom pasë edhe prej pagesave që jam bo të klientave, asë edhe njerë nuk i kom zhgënyu, gjithmonë i kom ofru edhe ma shumë se që ata kom dasht, jam tip që nuk ka shantë klientit mja bo dasmen, mës mja bo një dhuratë, se kretë kem qefë me marë dhurata edhe është respekt të qysh. Sigurisht, përveç anëve të mira, këni pas, ndështë edhe nëjë incident, nëjë problem të vogël? A këni nëjë sa? A këni të nëjë sa? Jo, po veç po pës. Jo, sinqeresht jo. Po më bje mirë që s'këni pas. Edhe njëna për këta, dhe jem
Kjo pjesa e krenarisë është kjo, kur të paktën edhe ato qikat që kam punu të ëngjët më kanë thonë inë, pse ka të shumë për dashurohen klientat në ty, pse ka të shumë për të respektojnë. Është ajo që unë i ofroj ato që ajdo në gjithë mund, edhe më nëna më vëtë pa mundrën se kena më martu krejt, edhe kena me pasa e rënsishme është që ajo ditë për ty, edhe pa më varsisht të më martu a fejo që ka ka bo, më momentin që mund beson për mu është gjithë shka, edhe haroj përsa jëmë të punu krejt. Do me thonë, për mu klient është gjithë shka, edhe për që ato të është më s'keni nëjse, se fjallë që ni unë jënë po punën mirina, po punën shtrej. Dhe me thonë, kriti dina që luksi paguot, se dhe nëse shkojnë në ndete, dush me pagu. Se si interesan ati që kjo arë ndete. Dhe me thonë, gjithë shka do të me pagu në këtë jetë. Sigurisht kjo ka qenë edhe cilësi sukseset 7 viteve, po besoj edhe viteve të ardhshme nëse veç vazhdan me punu shumë. Vite të ardhshme është vetën të punu jashtë Kosovës. Për mund Kosovë nuk më vjenë më interesant, nuk ka asë edhe një hapja ose një event të caktun që nuk e kom prejt. Nuk thëmë që po e kom bo namin, kom rio, në dhe që atë të ma u kry. Nuk jem tip që knaqna me pak edhe thëmë u kry. Do me thonë, gjithë mund jem që du shumë e ma shumë, me nëjë që suksesi vjen që ashtë. Nuk vjen t'ja bo vetit rafë që të thonë e realizohen i dalë së më do kry për mu. Do me thonë, du gjithë shumë e ma shumë, që ka ashtë kom shumë plane dhe projekte në, do me thonë që jem edhe t'u realizu, edhe që kam ime pa vetin është me punu me evente jashtë Kosovës, se nuk më vjenë më këto interesant, edhe nuk e shën në i kanë që nuk kam në i onë, të faktu nuk e shën në i kanë që i punon dikosh me thonë që i ka klientat matë mirë, se që i punon dikosh ma shumë, nuk o shansë me pëllqy dikosh ma shumë se kompaninja jem. Për këto du, do me thonë me dalë jashtë kufive, se këto për Kosovë më do këtë që është trego shumë i vogël edhe do të me dalë ma shumë. Ndonë se jenë dhe erin mursh, jenë një grua e sukses shme. Të flasë është prej një këndi e kështu si grua e sukses shme në biznes, si mund ta përshkrush kështu këtë të ndjenjë që je sukses shme i ka rrit ato qëllime të cilat i ke pas, pak të ndoshta dheri tani? Në pak të kjo pjesa ere, e këmë dregu dhe vjetin mija publikesh, se vazhdimisht të më shkrujnë edhe në Facebook edhe më dhe me thonë është kjo pjesa kur ata menon që një më hala 25-26, po okej, falim derit. Pak të nashtë të përdukesh, une nuk njërësova për nga mufsha, po për nga jetë qka kja rritë. E kuptoj, në 27 atë kur e unë i kom pas, dhe me thonë kom fillu me biznes, edhe është shumë pështirë dhe ka qenë shumë pështirë se në kom pas më bështetje për kraje zakonisht qysh tash që unë e bojmë biznes, tash qysh bojmë biznes është shumë e thjesht, sa që e shumë sinqeresht kur jo bojmë edhe hapi nuk kanë as emocion. Do me thonë, kur ti e bën vetë, kur ta servan dikush tjetër, kur ti e ki gati, është e ndjenja tjetër. Kur ti e bën vetë, është do me thonë, diçka që ti e ki dasht, e ki bu, unë hala nuk thëmë që jam nalë, ose kom nalë, për mu nuk është mjaftu shumë kje që unë i kom bu. Po, kur e shë që vazhdimisht morojnë, ose marin, si shembul, sinqeresht gratë në biznes, thëmë, do me thonë, ata e din që jam konë shumë e rekon, pas gjithë mund ambicje më të mdhaja, edhe ja kom njësë për zarës. Kjo pjesa ku që ja kom njësë për zarës, kjo është krenaria ja ma e madhe, të paktën që si ku marë asë familjes, asë kërkuj, kur njët, asë edhe një cent, për unë me arë këtu ku jam. Kjo më bënë ma të fort edhe nuk menoj që kom më nalë edhe zdu apësërët më nalë, vëtëse projektet e mija që vinë tash kanë më konë ma të mdoja se këtu që janë realizu. Se këtu që janë realizu për mu këtu janë krymo, kanë përfundu, veç do me thonë kanë me metë kështu simpatike për njerës të tjerë ose shembul për të tjerët, se e di që i kom bo shumë sene që nuk i kanë bo asë dhe njëherë, do me thonë nuk më, që ka më kujtohë, diqka prej fillimit ka qenë kur kom ha biznesin, do me thonë nuk kom pas asë kombias, makinas, do me thonë senet elementarë nuk i kom pas, për që ata thëmë, kur të menojnë tash në qysh kom fillu dhe i rikëtu ku jëmë, besë që nështë a kështë a thonë jo, ka dalë veç pak si njerë do të me buzë gjithje, financiarisht më ndej me ardhë, po kur e ki vullnetin e punës i më rinë krejtë, e tash që i kom krejtë ato që i du, tash du di shka tjetër ma shumë. Nuk menoj që kom bo, do të halon e bo. Pa tjetër. Thuet vazhdimisht që gratë paragjykohen, stigmatizohen, pengohen, besa, a ka qenë kjo një problem për ty gjatë këti rrugtime 7 vjeqarë? Ka qenë e pështirë për mu, sës është që, do me thonë, kom pas letë edhe nuk e kam letë apetë, se do me thonë, kur kom shku në me punu, kanë menu njerës që jom të punu për dikën tjetër. Kom qenë kështu jo në peshë, edhe ju kom dokë shumë e rejë, do me thonë, edhe nuk më kam besu,
më ka ardhë jashtë zakonisht keq, ku kanë thonë, jo, s'ka shansë, qyre saj zajtër, s'ka shansë kemi buat punë absolut, edhe pse më konë me stafe, kretë kanë minu që punoj për babën tem, kanë minu që punoj për nëjë kanë tjetër, kom pas edhe këse mos të marveshi, kur mënohë njerës me botë pa mundrën, kur e din që je femën edhe me atë mentalitetin që kjo s'mënët, për mu ka qenë ajo që më kanë shtinë është ta mos me marrë edhe një djallën punë për me vozit një kambi, për këmë vozit kambin vetë. Do me thonë, kër i kanë pa ata pilot dësene që nuk i kanë pa zakonisht, kanë thonë, po kjo ka kryte ngrit, kjo kështu. Do atë një në mënut pak të në gjithë mund me më gjithë diqka, po asë edhe një herë ata me vri qëllimin e vetë jo. Kështu që në tani, që kam pëlqen më shumë të është, kur i marrë komentet prej meshkujve, janë që jam ma burë se do burra, që do me thonë, e di shumë mirë, kur më së më njënajt një zemë fjallë, e di që do me thonë, si gratë, si burat, këtë që ka këtë, do me thonë, bjenë poshtë automatikisht. Unë, kur tëmë diçka që kam e kry, panvashësisht për vështërsive që janë ka njerë dalin dhe vështërsi që ti nuk i planifiku. Për ndryshë në Kosovë më vjen ti për shumë keqë pëse është kjo mentalitet kështu se është femën dhe smundët, për ndryshë shumë mirë që jem këtu ku jem pa meshkoj. Do me thonë, unë meshkoj di marrë në punë me vëzit kampi, me vëzit pick-up, mi montu prapaskenat edhe asetë një senë nuk në vjën ata ma shumë. Do me thonë, ka femën ma shumë. Nuk isha ata ma shumë me punu për mu se nuk i didi qysh, e shua që ju vjen keqë, menojnë ata që unë jem shumë e madhe, jem të piran, nuk një në rahat, po për mu mjaftan, letë nuk e kom pasë absolut, asë edhe njerë. Cilat jenë këshillat më të mira që mund t'i ofrosh një vajzë e tre, që ndoshta don me ndjek rrugën të ndër? Këshillat, më konë ma para që ju kishë dashtë, më konë e lidhën me familjen, asë edhe njerë mësë mundi ku për njerëzve tjerë, si do mos për shëshnisë, se shëshnia jo është gjitha jo që t'i ofronë, edhe servant ju sanat i mira, gjithmonë shoqënia ose rrethi janë ata që kanë më të mohu ty, po esenca është që ti dush me bo atë punë që ti don. Unë kom përfundu fakultetin edukimit, po ne kom pa që njëri do të me punu ato që e don, mas shumë të që aty është i sukseshëm, jo qka ka kry, jo qka ka qef më bo nana vetë, më bo doktoresh, ose më bo avokat, ose një titull të caktun, gjithmonë me ndjek zemrën e vetë edhe kur njetë nuk a bën, jo të tjerët. Edhe mësë me pas gjelozi, unë për vetën e shoha që mu ma boj nga e tjertë, e unë i kom gajlit e mija. E shoha që adin ata mesin gjithmonë të u marrë me mu, ama unë e që për para ata mesin prapa. Ina, falim dirit shumë për bisedën, ishte shumë knatësi që ke qenë sonë të me neve. Shumë falim dirit. Shikues të dashur, falim dirit shumë juve për vëmendje, do të takohemi për sëri javën ardhshëm me të tjertë tëftuar. Falim dirit. Progres, gjithë të ente duke filluar nga 20:30 në televizionin Festina.